Telefonin, kupton? Mos ta përdori. Edhe më shkruajti djali mu, jam për telefon, ma ka marrë ajo mua, kështu ashtu, dhe unë mora direkt në telefon atë. Do të shi rob ty dhe Ukrainsës tate, i thash, mos guxoj mua ajo me fëmijën tim se do të shi motrën, a je babti apo qa jeti o rrot kare. Shifsha rob kalamajt e mi, kam folë herë dashnor të mi, fëmijë so kar. I ka marrë telefonin, nuk e ka prak me dorë, jo, i ka marrë telefonin. Pastaj ja dha. Mbase ai s'donte me hongër, ke parasysh nuk e ul në tavolinë se ishte Pashkët. Nga inati kjo e mori telefonin, i çova mesazh motrës vet, e qa i kam çu mesazh ish kunatës tim do ju shy si fis, i thash. Ai kishe pi i liri sa të, kështu është ai në qef. Kur i shihen robt shin, pin ai, pin kur është me njerëz për festë, ta kupton? Edhe ka shku ke shtëpia e saj tu pi, tu hongër, nuk i ha kari fare për djalin. I thash mos më bë me mor avionin e parë, i thash se do të shim motrën, aman, aman. I shkrujta kunatës tim do ju shy si fis, gjithë lekat që kam bo, i thash TikTok do i harxhoj vetëm me ju qi robt juve. Do ta kap, do ta rraf vllajin, i thash për zotin e madh, për atë zot do ta rraf, i thash. Do ta rraf për atë zot. E atij i thash mos më bë të degjeneroj, ta nxjerr foton këtu të grus tate t'ju fulliqe, thash mos më detyroj, thash unë se ja di emrin, se ma ka tregu goca, i thash. Mos më detyro, thash tu me ju bo meme me ju degjeneru. Se filloj hap kasetën unë e diti. Mirë, e thash çoj lekët unë me lekët e mia shko ble lule Ukrainsës, me lekët e mia që unë i çoj për kalamajt, se më trego goca mu. Kam ble mama trëndafila, ka ble baba këte, ka ble baba atë çdo javë me lule. Me lekët e mia ble trëndafile kurvave, me lekët e mia bën kështu. Prandaj s'jam tu nis mo lekun tani, u bona ja javë. Karin do e nis. Karin. Rob shimi mutit. Të shi motrën, e thash çdo lek që do fitoj në TikTok vetëm me ju shi motrën, e thash ma e men. S'ka, mje, do e tregoj baba, okej baba, zihet. Baba, okej, merr telefonin, ka që ke që ke për të bo. Po që punë ka kjo? Kjo s'ka punë, ja thash Matias. Mama jote nuk është ajo, mos ka drejt me të fol as një fjalë. As një fjalë, i thash çerek fjale, do vish ke unë, i thash, merr mund telefon direkt. S'po qëllon numri asajt, më futi blok ai mu. Ai kari më futi blok, pidh motra. O, kujt i thu, kujt i thu, kujt i thu, kujt i thu. Ai është dashuru, ai. Është dashuru se vetëm kjo ja varë, kupton? Ai e ka hum kontrollin. Do t'iki se s'bën. Sa ma para t'iki, të marri fëmijët e mi. E më tha, e më tha, e më son ajo, po, po, më tha mu. Ja, e sa të vish ti, tha, më tha këtë fjalë, merre ti djalin, më tha mu. Merre ti djalin, këtë sigur e ka gjithmonë të tepërt, e, djalin ma tjenë, sigur e ka tepërt. I thash, e marr unë, ç'keti se e marr unë, i thash unë. E marr unë. Merre ti djalin, e ka të tepërt, kurse gocën e ma goca, goca loz me gocën e vet nuk i qa karin, kurse djalin e ka të tepërt. Unë do ja qi motrën. Unë do ja qi robt, shka komentaneti, ece e për jashtë robt qim. Do me nda fëmijët, papa, lumturia. Se dina që gjithë jetën do më ketë mu, do jem gjithmonë nona fëmijëve. Unë nona i baba, do të kena kontakt të gjithë jetën, paktën derisa shkojnë 18-19 vjeç, s'ke ça bën. Të lidh, se je kala, janë fëmijë. Do e ndaj, do e ndaj, do i shirop, do e ndaj kalamaj djalin, do e marr për vete unë. I dhe bëj djalin psikopatun, se ajo është gjakshim. Kanceroze. Ja qifsha robt. Kush është kjo të marri telefonin? E di ti që ka bo djali jot të më tha mu? Më tha, më tregoj për para goca mu, në në mangiato Matia, nuk ka hangër buk, tha. Qa ka bo, ka vra njerëzë, e kena herë dyshe grupi. Do ja qi motrën. S'kam familje unë, s'kam vlla, s'kam motër. S'kam non, ja qifsha motrën familjes time. Rob qimat e mutit. Vëse me kap ndajak rob qimin t'ja shyn dysh. Atë qifsha robt. Më fut bllok nona ime, të qifsha motrën. S'kam ku t'i qaj hallin për fëmijët e mi. Rob qimja mutit. Karja. U bo kjo me marrë telefonin. Nuk ja ka marrë unë telefonin, oh. S'ja ka marrë unë telefonin fëmijës tim. Ka shku 11 vjeç. Unë nuk e kam prek, unë që jam nona. Unë. Ha, më qif deri në unë. Faj është imi, lale. Faj është imi. Faj është imi, është edhe i urtë i shkreti, nuk njët, imagjino me qenë një prapë që janë zi jetën. Faj është imi, lale, rrinë shpitate me fmit. Faj është imi, unë e di shumë mirë njerëz, mos më mërzisni mua, ju lutëm, keni mundësi me mos mërzit. Leni rahat. Nuk po kujdeset për fëmijët e mi ajo, jo, se i shoh një herë për Pashka, një herë për Vitri. Jo, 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 nuk kujdeset ajo për fëmijët e mi. E mos ki merak. Nuk po i rrit të Ukrainsa fëmijët e mi. Fëmijët ajo ka shtëpinë e vet. Faj është imi, kjo është hera funit që unë bëj gabime. Kjo është hera funit, jam betu. Do rri me fëmijët e mi. Djali ka nevojë për mu. Nuk i çoj më lekun atit, jo. As si lek nuk i çoj. As si lek. Do kthehem vet, qa kanë argjime, unë paguj të mijat, s'më intereson. Atit unë nuk i çoj më lek. Nuk më interesa fare. S'më intereson, unë paguj pjesët e mia, nuk ka aj. Lek nga unë as një euro. As një euro. Jipte nona, baba im, vlla im lek, jipja unë, i mushtim salvadanajot me lek. Salvadanajo është kur bën ato kursimet, atë kutin me kursimet. Ai tu marrë lekët e fëmijëve të mi, tu i marrë lekët, tu ja hap, tu ja hap baba. Ku janë lekët, ku janë lekët? Ja 300-400 euro ishin mbledh aty. Tu i marrë si barbon. So barboni. Ja qiro, unë e thash do të degjeneroj, do të degjeneroj, mos rafsh ngojën time. Do të degjeneroj. Jo, me fëmin, më futi blok ropqimi. Më futi blok, u dhiste mbrenga kurva. Atë qifsha rob mu më pidh, hajde, hajde më hakarin tani, hajde.